Përshëndetje, shenjë dashit, na fali për vonesën, por që pun. Nëse si do që të jetë, nisim parashikimin e javës për shenjën tuaj, vonuam çik, na falni kësaj here. Mos haroni like, follow, share, na ndiqni ashtu në YouTube, në Instagram, këtu ku jemi po e po, dhe në webin ton. Më gjeni me po të njëjtin emër, Zodiac Oracles, okay, në fund. Dhe për të rezervuar takimin tuaj në privat, dini shumë mirë se ku më gjeni. Edhe vazhdojmë. Atëresinis kjo javë, si ka qenë kjo ditë? Kjo ditë ju ka treguar të vërtetat se si janë realisht. Kjo ditë ju ka treguar se duhet të përballeni ose thua se duhet të dilni nga zona juaj e komfortit, nga ato gjëra që i dini deri më sot për veten tuaj. Duhet të sfidoni realitetin tuaj në mënyrë që me të vërtet të arrini suksesin. Domethënë, këtu ku jeni, nuk duhet jeni më. Qoftë në familje, qoftë në atë punë që bëni, qoftë në ato tendenca që keni për ta jetuar jetën, qoftë ato marrëdhënie që keni në çift, pse? Sepse kjo është zona juaj e komfortit. Keni krijuar një zonë komforti që nuk është realiteti dhe e kuptoni këtë gjë përmes ngjarjeve që rrjedhin sot në jetën tuaj dhe mund të jenë karmike këto ngjarje, takoni një person rastësisht, e kaluara kthehet përsëri në jetën tuaj për t'u treguar këtë gjë. Çfarë do të gjë qoftë, ju është ai momenti ku duhet të shkundeni nga realiteti ku jetoni për të kuptuar se këtu me të vërtet mund të ndiheni rehat, po është një reati ereme që ju merr më qaf. Dhe nga momenti që e sidoni veten dhe dilni nga ky lloj realiteti, nga siguria juaj, nga zona e komfortit, keni mundësinë të jeni shumë herë më të realizuar. Pra ju hapen sytë si të thuash ose e kuptoni se ku realisht jeni sot. Nesër, dita e martë, e kuptoj që ju të rrej shumë një person i caktuar, e kuptoj që nuk i rezistoni dot, e kuptoj që ikën, vjen e ikën jetën tuaj, është pasoja kjo dita e nesërme nga dita e sotme, dita e hënë, po duhet të kuptoni se thjesht kimia, thjesht tërheqja nuk mjaftojnë për ta mbajtur një çift bashkë. Dhe kjo gjë nuk vlen vetëm për marrëdhënien tuaja në çift, por kjo gjë vlen edhe për sa i përket bashkëpunimeve tuaja, sepse me të vërtet mund të jetë një letër pasioni, por që është një letër pasioni që shumë mund të vijë tre se manifestohet edhe në ambientin tuaj të punës, kështu që në qoftë se ai person për të cilin po ju flas, i cili ndjell këtë lloj pasioni tek ju, është edhe kolegu juaj i punës, apo kolegja juaj e punës, apo e prori juaj, apo e proria juaj, nuk e di, bëni shumë kujdes sepse do ju fusi në telashe dita e nesërme në qoftë se është kështu. Për sa i përket ditës së mërkur tani, dita e mërkur po arrini një farë stabiliteti, arrini një farë harmonie, ju tash, nëse do arrini të sfidoni realitetin tuaj, ato çka realisht jeni duke jetuar, duket se shumë mirë do ja dini të keni realizime tjetër lloji në jetën tuaj dhe për një pjesë të mirë për ju, sepse nuk keni të gjitha ato marrëdhënie toksike, nuk keni të gjitha ato marrëdhëniet e fshehta, nuk keni të gjitha këto lloj situatash, ka dhe nga ata prej jush që po vendosin për të ardhmen e tyre në çift, duke hedhur hapin e radhës, ka nga ata prej jush që po mbyllin një bashkëpunim ose një marrëveshje të rëndësishme që u çon në shumë hapa realizimi më vonë, jeni dhe ju të shenjës së dashit që po arrini të keni këtë lloj stabiliteti apo harmonie në jetën tuaj dhe më në fund e kuptoni se vetëm duke i lënë gjërat rrjedhin natyrshëm në jetën tuaj, atëherë keni atë lloj stabiliteti apo realizimi që kërkoni të keni në jetë dhe kjo arrije ditën e mërkur ose të paktën jeni drejt asaj rruge. Për sa i përket ditës së enjte, shikoj se këtë javë shikoj shumë të luhatur. Do të thënë shikoj që jeni herë të vendosur dhe herë të tërhequr apo të distancuar. Po është dhe kjo pjesë e procesit. Dhe ditën e njëjtë shikoj që nuk do të keni dëshirë të përfshiheni shumë në jetën shoqërore, domethënë nuk keni shumë dëshirë për të dalë, për të argëtuar, për të marrë me persona të caktuara, jeni shumë të mbyllur në mendimet tuaja, jeni shumë duke reflektuar për sa i përket vetes tuaj dhe po të distancuar. Pra, e shikoj që dita e njëjtë sjell ose vjen me një farë distancimi nga ambienti që ju rrethon dhe kjo më tepër sa për të seleksionuar ju mendimet tuaja se ku jeni me persona të caktuara dhe situata të caktuara dhe nëse a ja vlen të vazhdoni me po të njëjtat situata dhe persona prej këtij në vazhdim. Dhe për sa i përket ditës së premte, ju thash, jeni pjesë e një cikli, jeni pjesë e një ndryshimi, nisi ditën e hënë që ju përball, ju thash, situata me realitetin dhe kuptoni këtu se jeta ndryshon dhe sjell përmirësime vetëm kur mbyllen ciklet të caktuara dhe ju me dhimbje, vërtet me dhimbje të madhe, por jeni detyruar të bëni ndryshime të nevojshme të jetës tuaj, të bëni pjesë ndryshimit të jetës tuaj në mënyrë të keni një fillim ose një shans për një fillim të ri në një marrëdhënie të re pune, në një bashkëpunim, në një marrëdhënie në çift, në një martesë të dështuar, në një çfarëdo lloj gjë qoftë, mbyllni një cikël dhe hapni një cikël tjetër jete, në një qendres, në një shtet dhe pastaj kaloni në një shtet tjetër, domethënë jeta juaj po sjell ndryshime, janë ciklet caktuara që mbyllen për të hapur një cikël tjetër, pra në këtë faze jeni ose mendoni se jeni ditën e
premte. Ditën e shtunë kam ndarje dhe unë u thash, ndajeni mendje, nuk jeni me personin e dur dhe kjo gjë duket. Duket që ditën e martë po ekziston pasioni, po ekziston tërheqja, po ekziston manipulimi mendor, por nuk janë gjëra të vërteta. Dhe këtë gjë kuptoni shumë mirë ditën e shtunë edhe nuk kam më kthim pas. Por se përket ditës së diel, me të vërtetë do të ndiheni vulnerabël dhe o zoti madh çfarë ndodhi apo çik, sa thuaç, të shqetësuar për sa i përket realitetit tuaj të ri, sepse fundja dini nga një marrëdhënie ndoshta e gjatë, ka një bashkëpunim i gjatë pune, largoni nga një vend pune sepse nuk u ndjet të vlerësuar, shkoni në një vend pune tjetër, ka ndryshime në jetën tuaj, u thash ditën e premte, shkoni drejt realizimeve tuaja të mëdha dhe me dhimbje, sigurisht dhe me përjetime të forta, por që dita e diel, pavarësisht se sa vulnerabël apo të dobët të ndiheni ndaj këtyre ndryshimeve që kanë ndodhur tashmë në jetën tuaj, e shikoj që jeni dhe të mbrojtur nga fati dhe mbani mend se çfarë çdo gjë që ndodh për më mirë. Ndaj dhe çdo gjë shkon për më mirë. Sado e vështirë të jetë kjo javë për ju, kuptojeni se qëllimi gat ju çoi drejt realizimit tuaj dhe drejt lumturisë tuaj më në fund.